Edhe 29 ose 49 iPhone 6. Kush Po ka shtash ti iPhone si mja me bo, shit? 29 a 29, se a një diferencë nga 20. Dëgjo, më duen 49 iPhone A, 6. ashtu po, ashtu po. Po naj kështu, se përdori mo shit 16-ën, me naj çmim të lirë, se përdori, prit pa nes tani. Hele ata vëlla, se kam edhe sa pound tjera të thënë vërtet. Prit, prit. Ah, Se si ndes, se kam plot, se ka pendro TikToka, se më mysin Po naj sa kohë. ma le, sa mi le të dy mua? Jo, kjo 15 mos gabofsha. S'ka gjë, mirë është ai, se i Po duhet në qa është kjo, 15 a 16? 15 Pro. Okej. Sa mi le të dy telefona? Për ty si jena shok, unë nuk e di mbraftë Allahu se qa. Është 15 Pro. O, është Po. Max. No, është Pro, Pro, 15. 14 është 14. 13 Pro është. Kush e kërë? 13 Pro, e vëlla. O, plak, kjo është i funit, është shaj të folër. Jo, Alex, më është 13 Pro, o, bro. Pyet ko, ai çuna, kaloni pak ande i tregoni, bro. O, vlla, shky pidh motre, No, Alex, është 13 Ky? Pro Max. nuk i njo telefonat, rëp shky i hi shti, ja? I hi edhe shti. Ja. Ai është 16 Pro Max. Jo, e kjo është i funit, o plak. Do jetë Ore, si 15. numër? Është Po plak, 15 shky i pastaj. funit, orë ti daj. Shani tu Ku i fal, mo, bleve? Shky e kam ble s'ka pakër. Okej, sa ma jep Ma ka bo ata dhurat iPhone Rudi, jo, 8-ën? mos mja heq. Sa ma Ah. jep iPhone 8-ën edhe iPhone 14-ën? Me Ore, pound. s'është 14, o mik, se është me kuj dvogël shkjo, nuk ka me kuj në madh. Po ja ke ndruar tek ai Alex man. Edhe ja qenë ka i thyr. S'ka që ta rregulloj unë, se më rregulloj kinezi. Ajo shumë kushton prapa, 300 pale. euro vetëm me rregullu xhamin. 500 No, no, euro. ma rregullo kinezi, pale. Na, na, e dua ashtu se ka karakter me xham të kriçur. O 17 Pro o shok kanë shkyrë. Ma ka blerë Rudiani 1600 e pastaj 1700. Sa mi jep të dy, Alex? Këto dy. Po. Atë duhet ja çoj, të dy i dua për ata. Jo, po ky është i shtrenjtë o kush, se është i funit edhe para funit është ky. Ai është 14 Pro Max. Dhe këshin rëp shkisa 14 se 14 a me pikë me kokë të vogël. 15, o, okej, 15 Pro Max është 3 vjet i 15 a vjetër. 16 se di se sha. Na është Se nuk i 15 njoh. Pro Max. Më vraft Allahu nuk i njoh. Është 15 Pro Max edhe iPhone 8. Okej, këta kam edhe snap në ta, për m'ja dhënë ati kapës atje, kam snap një 200 vajza këtu. Come on, you know this already. Like, what? Ora, ta jap me gjithë snap. Po mirë, okej. E duam. Okej. Sa lek do? Gëdzia, bërë. Sa, bëjmë pazar shtu. Un kam të jap tëra poundat që kam me vete. Sa pounda ke, qiti se ti ke fillu ti mshef, si ato, Deva me 1000 pound borxh, kaq pounds. i nxorr, ha, ti theve 60 kam o pjecam, ha? 300 pound kam. Ha, i nxorr, ha? Të jap 300 pound. Nxiri edhe ca, nxiri. Për zotin, do euro të jap euro. Po Nxiri, 300 pound. nxiri parën ku e ke, nxiri, hajde. Nxiri parën. Po ka, ha, sha, ky. Të jap kaq. 300 pound e 100 euro. Po si janë të mu duk vetja, po lule çuna! Po si janë të mu duk vetja, si me kanë të lyt Zara, si ja fut me lek për poshtë, s'kallzo hish, thot, kaq thot i ke. Kaq i ke. Okej. Me kanë të lyt Zara. Të jap dy jeshile edhe 300 pound për të dy telefonat. Po ti fut edhe një jeshile tjetër. Na, i bie shtrenjt Alex, man, se duhet paguaj rrugën unë. Rrugën do e paguaj unë. Prit pak, 300 pound i bie 600. Na, man. Na, Alex, e di si e bëjmë, ta heq një jeshile t'jap një 50-që. T'jap 300 pound e 150 euro. No, man, no way. No way, Alex, man. It's too expensive. No way, man. Nah, that's too Come expensive. on, bro. Okej, e bëjmë kështu. T'jap kaq, një t'jeshile, një 50 euro e 300 pound. Yes, man. Serious? Seriously. Okej. Prit tani. A ka ndonjë njeri që punon me motor shikoj, duhet paguaj motorin të vi deri aty t'i marri. Çuna. A ka ndonjë njeri që mund vet? O, po prit se i merr telefonat e nuk kthehet. O, prit se kam taksistin. Ta nis taksin tani të vi t'i marri. A ke ndonjë taksi të sigurt? Ja u paguaj unë rrugën taksis. Era atentat më duket. Atentati është që s'do m'japësh kodin para se të më vi telefoni. Aman e zio, pse je kaq i keqa? Bro, Allahu, po e zio, man. Ah, Mushi, mushi rop. Gena atentat, mushi kusho. Ore, bo, se të Mushi! herën e fundit kur- herën e fundit kur fati Atë mushë mi ke. Nane motër kusho. Më duket sa atentati. Te kum prapa? Po t'ja një B52 tjetër, shpejt e shpejt mushe. Me mush B52-shin tash o kuq. Oh, më bëre paranoja, vlla, aman. vlla. Jo, më vllai. Me mush 52. Dëgjo pak, man, se neve nuk dua ndihesh as sikleti. Me çunat unë kur nuk ja hev bukën që kemi hëngur poshtë. Qa ka ndodhur është A, është i mushëm. I mushëm ka qenë B52-shi. Ua, prit pse, vetëm ti je me atë. Prit një sekond, një sekond Alex. E mbushëm me biskoti. Biskota. 4000 veta kapeni lajmin, biskota. Ej, kapeni lajmin, Pelino. Renisa, faleminderit. Alex, do mi nisësh sonte telefonat, lutem. O nëndë. Në Vali nuk del që është në live, Oriol. Nuk del. Më sajti me shkujt se do hani blok.